kushdo prej shqiptar që e ki shkru një status të këtil, fundi islam, fundi i muslimanve në Kosovë, i pari që do të reagonte do të ishte Nezir Kraki, duke trumbetuar se në Kosovë ka islamofobi. Vetëm gishtin të vetvetja këthene dhe reflektoni, e kshini se shqiptarofobia është aqe thellë nga mbetjet Osmane në Kosovë. Ki ka jetu në Paris, ki shitet si njëri i qytetruar i Parisit, por në Paris këtë shyll e kanë regrutuar shërbimet sërbe, bijes, dhe ne e kemi zellë deputet. E kanë zellë musliman. Kombi muslimani i Kosovës është realitet, por nuk kanë të drejtë për të na fyer dhe për të shkruar statuse fundi i Shqipërisë. Shqipëria do të mbjetojë dhe do të zërohet me ndihmën e Ilahut.